Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi përsëri si edhe mbrëm këtu drejt për drejt në Radio Televizionin Ora për të filluar emisionin e dytë të ciklit të emisioneve Kjo është koha. Një cikl emisionesh, siç e thash edhe mbrëm, i ndërtuar i gjithë mbi një ngjarje të rëndësishme për botën e besimit islam, pikërisht mbi muajin e Ramazanit. Është një muaj i gjatë që ka brënda shumë përfitime, shumë mirësi, por edhe sakrifica, dhe këto sakrifica kërkojnë durim, kërkojnë, janë sprova një farë mënyre për të gjithë ata që arrin të përballojnë rritin edhe të gjithë detyrimet që përmban rriti brënda. Dhe them që do t'jetë me shumë interes që këtë natë të dytë të flasim pikërisht për sprovën dhe durimin në konceptin e përgjithshëm filozofik, në konceptin e jetës së përgjithshme, por kryesisht në konceptin fetar, si ajo trajtohet dhe si interpretohet tek besimi islam. Për të zhvilluar këtë temë, u kam kënaqësinë të kem sonte në studio doktor Ferit Pikun, me të cilin do të ndajmë, jam i sigurt, shumë mendimet të vlefshme për të gjithë ndjekësit e këtij emisionit. Mirëmbrëma, doktor, dhe shkënaqësi për mua që ju kam sonte në studio. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Besoj se do jeni në të njëjtin mendim edhe ju që sprova, durimi janë disa elemente që për më tepër në këtë kohë, le të themi, të mbi ngarkuar edhe me ngjarje të tjera, ngjarje shëndetësore, sfida të ndryshme, është një element për të cilin ja vlen të flitet, është një element për të cilin njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë dhe ta forcojnë brenda vetes së tyre, qoftë durimin, qoftë mekanizmin se si mund ta implementojnë, si ta vënë në jetë në jetën e tyre të përditshme. Dhe besoj se do kemi goxha mundësi për të folur dhe për të diskutuar mbi këtë temë. Shpresojmë. Në radhë parë ju falenderoj për ftesën, gjej rastin të uroj të gjithë ata që agjërojnë, me shpresën të këzotit që agjërimi i tyre të jetë i pranuar, të jetë ashtu edhe i letë, dhe ky muaj Ramazani të jetë një letësim, të jetë një dalje prej këtij sikleti e situatës që po përjeton jo thjesht vendi ynë, po e gjithë bota, edhe kjo që po përjetojmë është një sprovë, e tashmë të gjithë besoj që bien dakord që është një sprovë që po e shijojnë dhe e përballojnë vetë fizikisht në shtëpitë tyre. Edhe muaj Ramazani vjen si sprovë, po sprovë për të nxjerrë pa shumë vlera, shumë forca, shumë energji që ka njeriu brenda, por si ka ditur ndoshta që ekzistojnë brenda tij, përderisa erdhi agjërimi dhe Ramazani dhe Zoti është i tillë që ai është krijuar si njeriu, e njeh njeriu, e njeh pikat e tij të forta dhe të dobta, prandaj këto gjëra janë bërë obligim, se vetëm nëpërmjet të obligimit njeriu i nështrohet diçka dhe nxjerr atë që s'e ka njohur tek vetja e tij. Koncepti i sprovës është koncept, mund të thuash, filozofik, është koncept fetar. Jeta është një sprovë, ne asaj i besojmë, kjo botë është botë e sprovës, është botë e punës, është botë e provimit. Dhe shpërblimi këtu është relativ, nuk është absolut. Ne besojmë që ka një botë tjetër që është bota e shpërblimit absolut, dhe shpërblimi absolut do të bëhet mbi bazën e asaj që ne kemi bërë në këtë provim ose si mi sjell ndaj kësaj sprove. Unë shumë shkurt dua ta lidh se për ta kuptuar botën dhe sprovën, ndoshta duhet parë fillimi dhe mbarimi. Kjo botë që jemi ne është hallka e mesit. Megjithatë, doktor, unë do doja që përpara se të fillonim një trajtim, le të themi filozofik të konceptit të sprovës, më duk shumë interesant, le të themi, globalizimi i situatës që ju i bët në aspektin edhe fetar të periudës së Ramazanit, kur më shumë se 1 miliard musliman janë duke e zhvilluar këtë rit nga lindja në perëndim dhe nga jugu në verit të globit, por them që edhe situata e pandemisë është një le të themi, një situatë unifikuese e mbivendosur. Ne mbrëm kemi patur mundësi që të lidheshim me kreun e bashkësisë fetare islame në Maqedoni dhe le të themi solli një atmosferë nga mënyra se si ka filluar agjërimi në Maqedoninë e Veriut, por edhe mbi kufizime, mbi pengesa të cilat kemi qenë të detyruar që ti zbatojnë të gjithë. Ndërkohë un kam dëshirë që përpara se të fillojmë të shtjellojmë temën në thellësi të saj, të bëjmë një lidhje me Skype me Nada Dostin në Ankara në Turqi për të marrë një, le të themi, një informacion apo le të themi një përshkrim të situatës
ku dalon dhe ku bashkohemi, le themi në këto vënde, po them që jo vetëm në Turqi, por edhe më gjërë, shumë elemente janë të përbashta. Nuk e di, Nada e kemi në linjë. Përshëndetje, Nada, faleminderit që u bët pjesë e emisionit, është kënaqësi të komunikojmë bashkë. Përshëndetje dhe ju falenderoj për ftesën. Nada, ju keni një periudhë të gjatë të një aktiviteti të ngjeshur si gazetare, si kërkuese, ulumtuese, punë shkencore në Ankara, dhe jam i sigur që e keni mekanizmin për të bërë një analizë krahasuese midis periudhës të fillimit të Ramazanit të këtij viti me vitet e shkuara. Besoj, ka dallim mënyrës se si po ka filluar, le të themi, agjerimi në shtetin e Turqisë? Atëherë, si fillim desha të bëj një pasqyrim të përgjithshëm të gjendjes. Në Turqi, deri më tani janë regjistruar rreth 86.000 raste të koronavirusit, me mbi 2.000 vdekje. Më shumë se 12.000 persona janë shëruar plotësisht, dhe 1.920 njerëz janë aktualisht duke marrë trajtim në njësinë e kujdesit intensiv. Atëherë, për sa i përket aspektit social, Turqia ka mundësuar ja adesimin e 25.000 në shtetasve të vetë, të cilët jeton jashtë vendit, pra përkatësisht në 59 shtetet ndryshme. Këto para Ramazanit, në mënyrë që të kalon këto muaj me familjarët të tyre në Adze. Sa i përket aspektit kulturor, Turqia nuk ka hequr dorë nga dy tradita të vjetra, të cilat përkojnë që prej perandorisë osmane. Njëra për këtyre është Daulxhiu, ose ndryshe Lodraxhiu, i cili vazhdon të biri daulles në mëngjes të përsyfyr, që njerëzit të zgjohen përsyfyr, të veshur me ato veshje tradicionale, por këtëherë me maskë dhe me dureza, pra të marrë masat. Do më thonë, edhe Daulxhiu është bërë pjesë e masave të nërmara për të kufizuar, le të themi, kontaktet. Po, dhe i vetëm, jo në grup, dhe më thënë jo dy persona ose më shumë, kjo praktikë është miratuar nga Ministria Brëndshme. Mirë po me një kufizim tashmë, se nuk mund shkohet derë më derë për të mbledhur donacionet si këmbim ndaj shërbimit, por kush dëshiron të dhuroj, do t'i zgjasë këtë shumën e parave në një qese të vogël, apo duke kapur me kapse dhe ta hedhin nga pakoni ose dritarja që të bërinë duar të ungjit. Një tjetër praktik është mahaja, se cila është tradita e zbukurimit të xhamive me lampa, të cilat formojnë një urim apo një mesazh nga njëri cepi njërës prej minareve tek cepi minares tjetër. Duke ditur që në Turqi në përgjithësi arkitektura e xhamive është përbëhet faktikisht me dy ose më shumë minare. E përmenda këtë si pak se vitet, do të ndryshe nga vitet e tjera, ku është shënuar urimi për Ramazan apo versete nga Kurani, apo citate nga tradita profetike, e veçanta këtë vit është se këtë herë janë performuar mesazhe sensibilizuese. Si për shembull, qëndro në shtëpi, qëndro i sigurt, shëndetje në radhë të parë, falu në shtëpi, jeta si përparësi dhe përgjegjësi fetare e tjerë. Pastaj, përsa i përket kufizimeve, të më thonë të ritualeve fetare, në Turqia... Kjo është një pikë në cilin duam të marim një informacion. Nuk e di, do më thonë, ju një farë mënyre, mesajet që sa po thati janë të shkruara me drita në objektit e kultit, janë mesajet pikrish që i mëshojnë mbrojtjes e jetës dhe ndalimit të hyrjes në objektet e kultit, me gjitha të, le themi, ka në Shqipëri një tendenca apo një dëshirë e pranuar dhe natyrshme e njerëzve për të hapur objektet e kultit. Nuk e di, si është situata në raport me shteti, si ka vepruar, apo le themi drejtuesit e institucioneve fetare, si kanë vepruar me objektet e kultit, dhe nga ana tjetër, si ka qenë reagimi qytetarve, a është mirë kuptuar kjo masa ti, apo ka dhe aty tendenca apo dëshirë për të hyrë dhe për të kryer rritet në objektet e kultit në xhami? Atëherë, autoriteti lartë fetare Turqisë, që ndryshe njëhet me emrin Dianeti, në një konferencë për shtypare 10 ditësh, sqaroi hapat që do të ndiqen gjatë muajit Ramazanit, përfshirë këtu ruajtjen e distancës fizike, edhe gjatë këtij muaji, anullimin e iftareve të përbashkëta, qoftë në vende të hapura, duke nisur nga çadrat e Ramazanit, apo iftarë në restorante, por edhe iftarët në për shtëpia të njëri tjetrit, në për fis, apo mish, si dhe komshi.
pra iftarët do të bën vetëm në shtëpi me familjarë. Falja namazeve qoftë ditës së xhuma, pra ditës premte, apo edhe falja e mbrëmjes janë namazet e teravis do të kryen nëpër shtëpi. Duhet theksuar se xhamiat nuk janë mbyllur, ashtu sikurse edhe në Shqipëri dhe treva me sa kam informacion, mirëpo janë anulluar faljet në grup. Pra xhamia është e hapur, ezani thirret, imami bashkë me muezinin dhe një antar prej portës të xhamisë zhvilloi domethënë namazin për çdo vakt. Dhe kjo është një ndryshim shumë e saktë me ky fenomen ndodh edhe në Shqipëri, koncepti i mbylljes ishte më tepër mos lejimi i futjes së njerëzve për të falur, por xhamia si institucion është i hapur dhe këtu. Kjo është ndërhyrje e saktë nga ana juaj. Nuk kam hasur në ndonjë kundërshtim nga ana e popullit, në ndonjë peticion apo protesta nga ana e popullit, të gjithë kanë pranuar me mirë kuptim, domethënë sepse besojnë, domethënë kanë besim tek autoriteti fetar dhe tek shteti. Do janë masa që janë në shërbim të shëndetit të njerëzve. Kam një pyetje, është e njëjta të njëjta niveli të masave, le të themi, në qendrat kryesore në qytetet e mëdha dhe ndryshe në provinca, ku le të themi, ndoshta në provinca apo në fshatra ku janë më të kontrolluara dhe janë toleruar hyrjet nëpër institucione, janë bërë falje në xhami, apo është një mas e cila e mbulon komplet Republikën e Turqisë? Me sa kam informacion, është një mas që e mbulon të gjithë Republikën e Turqisë. Kjo për arsye se nuk duan që edhe ato provincat të cilat nuk janë qendra, domethënë vatra të infeksionit, të mos kthehen në të tilla, pra si mas parandaluese, po aplikohet në të gjitha provincat. Madje është ndaluar dhe se zakonisht turqit, domethënë udhtojnë për Ramazan, udhtojnë për shtëpiat e tyre, domethënë nga zonat kryesore si Krishtit ose Stambolli ose qytetet e mëdha nëpër vendet e tyre. Këtëherë janë anulluar këto lloj lëvizje të ndërurbane, domethënë ndër qytetase. Nada, unë i vlerësoj shumë edhe shpjegimet kulturore që i dhatë për atmosferën dhe për mënyrën se si është festuar më përpara, vitet e mëparshme, po dhe vazhdon akoma të jenë ato elemente në këtë fillim të Ramazanit, por kryesisht për to masa, sepse duhet të mendojmë që Turqia ka qenë një nga vendet që ka patur një kontroll të mirë mbi përhapjen e koronavirusit dhe le të themi ka qenë i suksesshëm në renditjen e vendeve që kanë mirë menaxhuar këtë problem. Dhe kuptoj që rezultati i këtij mirë menaxhimi, i këtij rezultati janë masat dhe normalisht ka një lidhje të drejtpërdrejtë midis këtyre të dyave. Besoj se do të shkojë i plot dhe i suksesshëm i gjithë muaj Ramazanit, edhe aty agjerimi apo le të themi edhe faljet individuale apo familjare nëpër shtëpitë e tyre dhe le të themi që askush s'ka për të dalë me humbi apo pa bereqet nga ky muaj. Unë do dëshiroja që të bëni si një urim apo le të themi një porosi apo një diçka që do dëshironi ta ndanit me të gjithë ata që janë duke na ndjekur në këto momente për ta mbyllur këtu këtë bisedë ndoshta të parë sepse ndoshta gjatë 30 ditëve të tjera do kemi rast për të bërë lidhje të tjera. Po, ashtu siç e thatë edhe ju, jo vetëm Turqia, por faktikisht edhe gjithashtu vendet e tjera të Egjirit, Kaspik, për shkak aty ku ka shumicë muslimane ose sidomos me origjinë turke, si në Azerbajxhan, Kazakistan, Iran, Turkmenistan, Rusi, do të thonë ajo pjesë e rajonit të muslimanëve të Çeçenisë, Dagestanit dhe Tartistanit, po Turqish Forcet. Edhe këta shtete, këta vende, por argjëroi duke qëndruar në shtëpi, duke respektuar distancën sociale, pra janë anulluar edhe organizimet e iftar dhe aktivitetet të ndryshme që lidhen me të. Ashtu sikurse në rastin e Turqisë, xhamiat janë të hapura, por është ndaluar rituali në grup, pra falja me xhamat. Një të gjë është vepruar edhe në vendit të Azisë dhe të lindjes mesme, për shembull. Në Indonezi, që është vend me popullsi më të madhe muslimane në botë, autoritetet fetare u kanë bërë thirrje besimtarve të qëndrojnë në shtëpiat e tyre. Po ashtu dhe në Arabinë Saudite, me sa kemi informacion, janë pezulluar hyrjet-daljet për dhe nga qytetet e Shengen. Ne do kemi një lidhje pas pak edhe me Arabinë Saudite, prandaj le ta lëm personin që po na pret atje. Nada, unë të falenderoj domethënë për këtë sqarim të detajuar, jo vetëm për Turqinë, por edhe vendet rreth këtij shteti dhe më vjen mirë që një farë mënyre ka një atmosferë pozitive, një atmosferë të gëzuar, edhe pse gjendemi në një situatë të tillë pandemie globale. Unë s'më mbetë gjë tjetër veç se t'ju uroj një agjerim të mbarë, të lehtë dhe të pranuar dhe me dëshirën për të rilidhur përsëri në një ditë tjetër. Ju falenderoj për gjithë informacionin sa dhatë.
Faleminderit gjithashtu. Argjërim të mbarë dhe të lehtë. Faleminderit. Ne rikthehemi përsëri në studio për të rimarë bisedën mbi temën e ditës, sprova dhe durimi. Profesor, edhe njerë do t'i rikthehemi koncepti tuaj që sapo niset, shpjegimin filozofik për të vajtur tek termat le të themi fetare dhe të jetës së përditshme. E drejtë, situata është më e voliqme se asnjëherë tjetër të flitet për sprovën, pasi në nivel botror po përjetohet dhe po themi po vuhet në kurriz kjo sprovë, po ajo që do të ndihmonte njeriu shumë të kuptoj drejt, të qasë drejt ndaj saj dhe të marrë më të mirën e çdo sprovë, është të kuptoj filozofinë e vetë sprovës. Pse duhet ekzistojë vuajtja, mundimi? Edhe nisa me atë që kur Zoti i Gjithësisë krijoi Ademin dhe bashkëshortin e tij Hava në një xhennet, nëse është ai i përhershëm apo ishte i përkohshëm, ai i paralajmëroi nga një pemë. Kjo është në gjithë librat hyjnor. Dhe u tha mos ju afroni asaj peme, ju thjesht mos hani, po mos ju afroni asaj peme, por shejtani i mallkuar arriti që të hyj brenda, ti mashtroi dhe shumë interesant fakti se me çfarë motivi i mashtroi. Tha pema që ju jeni ndaluar të hani është pema e pavdekshmërisë dhe pasurisë që nuk ka fund. Pra e dinte se cila është pika e dobët tek njeriu. Tundimi i madh për tundimi, e dinte që njeriu në përgjithësi e don jetën që nuk ka fund dhe don pushtetin, pasurinë. Pa fund data faktikisht ranë në këtë gabim, por e panë që peba nuk ishte ajo që ju premtua atyre, atëherë Zoti i Gjithësisë i zbriti në tokë. I zbriti për t'u thënë atyre që ju do të shkonin në parajsë, do të shkonin në xhennet, por tashmë duke hyrë në provim, duke hyrë në sprovë, duke treguar që do të fitoni këtë provim. Prandaj jeta e kësaj bote është pikërisht sprova apo provimi apo testimi për të shkuar në botën tjetër. Xheneti, asa që ne i besojmë dhe shpresojmë të shkojmë, ka dy specifika shumë të mëdhaja. Aty ka pushtet pa fund dhe ka jetë pa vdekshmëri pa fund. Pra ajo ngelet tek njeriu, përderisa ekziston tek njeriu kjo ambicie. Si shpërblim, domethënë si shpërblimi. E kuptohet që është një nevojë, një kërkesë, një synim i futur brenda qenies njerëzore, përderisa merret pikërisht këtë lloj shpërblimi. Është drejt. Kjo botë është pikërisht kjo që quhet bota e sprovës, bota e provimit. Edhe Zoti e di mirë se kush do shkoj e ku do të shkoj. Por është drejtësia hyjnore, është konkurenca mes njerëzve, edhe qetësia që njeriu të jetë i qetë kur dali përpara Zotit dhe do t'i tregohet atij vendi që ka merituar, nëse nuk do ta kishte sjell Zoti në këtë botë, atë në thonjë se do të ishte po themi një padrejtësi. Ai vetë na ka sjell në këtë botë, na i ka dhënë gjitha ato mjetet që na duhen provim, faktikisht ne hyjmë në këtë botë pa asnjë gjë dhe dalim prej kësaj bote pa asnjë gjë. Tamam si puna diku që futet në provim dhe i bëhet kontrolli im, nuk do të marr asnjë gjë nga jashtë, edhe kur del, dorëzon gjithçka dhe del pa asnjë gjë. Ai thjesht do të marrë rezultatin e këtij provimi. Prandaj çdo gjë që ne përjetojmë, qoftë e keqe apo qoftë e mirë, qoftë smundje apo shëndet, pasuri apo varfëri, forcë apo dobësi e të tjera me radhë, jo to janë pafund, thjesht mjetet me të cilat ne provohemi. Nëse do dim të qasemi drejt këtij provimi, do kuptojmë të sprovë, të bëjmë më të mirën e mundshme që të presim rezultatin që ne shpresojmë që të jetë rezultati i mirë. E bën shumë interesant trajtimin e sprovës në këtë këndvështrim që ju e pat, fakti që rezultati i një sprove, le të themi rezultati i një vështirësie, është një pozitivitet i madh, le të themi, ju sa përmendët xhenetin parajsën ku ka mirësira të pafundme, por ndoshta edhe në realitetin e jetës së përditshme, një sprovë vogël të çon te një përfitim i madh. Në këtë kuptim, kur ti ke të vetë ndjerin që sprova është një rrugë, është le të themi është një sebeb që të çon te një e mirë e madhe, a ndoshta të imponon të shtyn një lloj pasiviteti për të mos ta ndryshuar realitetin, për ta duruar deri në fund vështirësinë, edhe pse në një farë mënyrë ti mund të kesh arsye apo forma apo mënyra për ta zvogëluar le të themi vështirësinë apo për t'u larguar asaj. Si qëndron kjo, do të thënë, dhe dëshirë për të marrë maksimumin e përfitimit për një vështirësie të madhe për hir të një përfitimi të madh me normalitetin le të themi me instinktin njerëzor që në bazë të tij është largimi prej të keqes edhe prej vështirësisë. Patjetër, ligji i sprovës, le ta quajmë provim apo testim, është ligji më i natyrshëm dhe më familiar me cilin jemi mësuar në këtë jetë. Pasi çdo kush që synon diçka, një grad më lart, një post më lart, një punë më të mirë, një diçka më të mirë, ai me një formë një tjetër i nështrohet kësaj sprove, këtij testi, këtij provimi dhe e pranon atë. Dhe kam përshtypjen se kjo është dhe e mira gjithë kësaj. Sprova, unë them sprova është dinamika e jetës.
Jo më kotë Zoti në soldin këtë tokë që ta zhvillojmë në përmjet sprovës. Me të mirë apo me të keqë, kjo është ajo që në shtynë që të ecim gjithmonë për para. Dhe gjëja më e keqë që do ishte tek njeriu është që të mos hyjmë provim, edhe të thotë që kjo pasa qenë caktim për mua, du të rinjë këto dhe kushtës. Këto njërez historikisht kanë mbetur ati ku kanë qenë dhe nuk e në zhvilluar asë njëherë. Njërezit që i besojnë që janë këtu për sprovë, i nështrohen sprovës, bënë më të mirën e mundshme, ata marë rezultatet mira edhe në këto botë, por natyrshëm shpresojnë dhe në botën tjetër, të pranosh sprovën, ato që të bije, është diçka, po që të rish aty brenda dhe mos kërkosh të dalish prej saj, kjo është diçka tjetër që nuk është e pranueshme. Smundja është një sprovë, gjëja më e thjeshtë. Dhe ne kur bie një smundje, një person që beson në Zot, beson që kjo është e caktuar prej Zotit, me një urtësi të Zotit. Le pastaj që Zoti po më ndonon apo është tjetër muhabet kjo. Po kjo është një caktim i Zotit, është një sprovë që më ka rënë mua, por a do të thotë kjo që njeriu mos kërkoj ilaçin, dërmanin, ato për të dalë prej kësaj situate, zgjidhje për të dalë prej kësaj situate, patjetër që do të kërkoj. Por duke e pranuar situatën, duke qenë i qetë me caktimin e Zotit, sepse ndoshta njeriu momenti që i bie smundja, akoma pa gjetur ilaçin dhe zgjidhjen, pso një kol po të jashtëzakonshëm, pse më gjeti mua kjo punë? Nga merdhi mua kjo punë dhe kaloni një presion, depresion shumë të madh dhe mund të ketë efekte shumë të madhe sesa smundja që i ka rënë këtij personi. Prandaj shkurtimisht, të pranosh sprovën është diçka, por të kërkosh zgjidhjen dhe rrugdalen për kësaj sprovë është diçka tjetër që është e kërkuar dhe fetarisht. Nuk është justifikuar fetarisht që njeriu që ndron, në thonjë aty në batak, duke pritur kush do ta nxjerrë prej bataku, por ai synon. Pastaj njeriu që kërkon zgjidhje, Zoti ja sjell dhe zgjidhjen, ja lëson zgjidhjen. Ndërkohë që shpjegimi ishte shumë i saktë në aspektin jetësor, por nëse do të përqendrohemi tek sprova pikërisht tek këtij muaji, le të themi ka kufizime në shumë gjëra të lejuara që janë, le të themi, jashtë këtij muaji, ka shkallë vështirësie e cila nuk është e njëjta nga viti në vit, le të themi ka patur agjerime në temperatura të larta apo ka shtete ku orari është shumë më i gjatë se sa le të themi në një vend tjetër. Si e konsideron feja sprovën brenda muajit të agjerimit? Nëse e vazhdojmë pak linjën logjike të asaj që sprova është për të mirën e njeriut, dhe kjo është ligj që pranohet edhe në këtë botë, testi dhe provimi është për këtë, Zoti pikrisht e don njeriu në kresën e tij që të arrijë disa vende, disa pozicione të caktuara, por në kushte normale, rehatie, në kushte ku nuk ka imponim sprovë, njeriu ndoshta nuk arrin aty. Pikrisht për këtë arsye ai i obligon Zoti. Obligon faljen e namazit, obligon agjerimin, në cilin ne jemi, dhe agjerimi është realisht një test, është një provë me veten, sidomos për ata që agjurojnë për herë të parë, është një farë frike nëse do të mundem ta përballoj të kem sukses. Mirë po, është sigurë që personi i cili e ka provuar për herë të parë dhe ka përballuar, kam përshtypjen që ai është shumë i kënaqur tamam si puna e tij që merr një përgjigje nga një provim që ka menduar shumë të vështirë, shumë të frikshëm, por përgjigja del shumë më tepër se çka ka imagjinuar atë. Vjen kënaqësinë e suksesit, të arritjes. Kënaqësia e suksesit dhe e fitores mbi këtë sprovë. Prandaj Zoti e obligon agjerimin pikrisht për të gërmuar, për të bërë një farë testi brenda vetes tonë për fuqi, për energji që i kemi, por ndoshta në kushte normale ne nuk i nxjerrim dot këtë lloj energjie. Më e forta e kësaj prove, e kësaj gare që në cilën jemi, që është agjerimi, është ajo që quhet niyeti. Niyeti do të thotë vendosmëria. Ajo është vendosmëria e zemrës. Kur zemra thotë unë këtë punë e bëj, ajo jep urdhër që të gjithë gjymtyrët e tjera të nështrohen. E çon atë urdhër në mendjen e njeriu dhe mendja lçon urdhrat e komandat e saj, edhe stomaku është një nga ushtarët e kësaj mendje, e cila ka marrë bindet. E pikrisht themi niyeti është forcë shumë e madhe, pra vendosmëria, kur njeriu ka pranuar të nështrohet sprovës, edhe e shijon atë përballimin e sprovës. Prandaj agjerimi realisht është një sprovë shumë e ëmël, e cila jo thjesht ëmbëlsi, po nxjerr pa gjërat shumë të veçanta që ka njeriu brenda vetes. Si dhe unë them që nuk ka se ashtu vetëm sa ai që e provon mund ta kuptoj diçka të tillë. Po ndërkohë është një sprovë e cila është e njëjtë për të tërë dhe nuk ka, le të themi, fasha lehtësimi për një kategori njerëzish, le të themi, qoftë të gjendjes së tyre shëndetësore apo të ngarkesës së punës apo
të moshave të ndryshme, është standard, le themi, kjo peshë mbi gjithë secilin, apo brenda kësaj sprove ka edhe lehtësira të ndryshme që mund t'i përfitojë çdo kush i hyn kësaj gare? Ligji të cilin Zoti e zbret është obligimi kryhet në varësi të mundësive. Dhe agjerimi është obligim fizik që bën njeriu, dhe vetë Zoti që zbret dhe thotë është obligim për ju agjerimi, siç ka qenë për popujt përpara jush që thirrni të devotshëm, në ajetet që pasojnë më poshtë shpjegon shumë në detaje të cilat janë njerëzit që nuk i kap kjo obligim, nuk kanë nevojë të hyjnë kësaj sprove, se nuk i kanë kushtet për të hyrë kësaj sprove. Prandaj njerëzit që të cilët kanë sëmundje kronike apo janë të shtyrë në moshë, nuk e përballojnë, apo kanë sëmundje të tilla që ja, nëse agjeron ja rrezikon shëndetin, dhe shëndeti është objektiv madhor, ruajtja e shëndetit dhe jetës, atëherë Zoti i merr ato që kanë në zemër këtyre njerëzve. Edhe nuk i fut ato në një sprovë të tillë, sepse nuk do të ishte drejtësi apo nuk do të ishte mëshirë hynore nëse ato do të hynë në një sprovë të tillë, do të dëmtonin veten e tyre. Prandaj ka shumë kategori njerëz që i përfshin, po themi, ajo fasha e lehtësimit, por ky lehtësim duhet të jetë i bazuar me fakte të prekshme dhe jo thjesht, më thënë, diçka imagjinare. Nëse mua më dhem pa koka, apo ndoshta duke agjëruar mund të lodhem, mund të mpihet uji, mund të rrezikoj jetën time, këto pastaj janë ti ke luftë, po ke luftë me veten tënde, por faktikisht trupi nuk thot diçka të tillë. To janë thjesht probleme psikologjike që duhet të kalosh. Njerëzit që dihet që ka një problem fizik dhe mjekët janë ata që ndajnë muhabetin, thot nuk është e shëndetshme, nuk është e mirë për trupin tënd që të agjërosh, atëherë ata nuk agjëron. Rasti më praktik është rasti i kësaj pandemie. Su përhapën disa fjalë që ai që agjeron rrezikon më tepër të kapet nga virusi. Ama, ata po themi këshillat e mjekëve të cilët e studiojnë ka me thellësi këtë muhabet, thënë nuk është e sigurt diçka. Ama nëse personi është kapur për këtë virusi, rekomandohet dhe nga aspekti shëndetësor dhe fetarisht që ai të mos agjeroj, që sa më shpejt ta tekaloj këtë situatë që me cilën po ballafaqohet. Neve në pjesën e dytë të bisedës do të qëndrojmë edhe mbi situatën konkrete në cilën ndodhen të pjesa më e madhe, të themi, gjithë pjesa e popullsisë shqiptare që është duke agjëruar mbi kushtet edhe të pandemisë, por edhe të rregullave që janë vendosur për të ushtruar aktivitetin e tyre. Por unë e pash me shumë interes fillimin e kësaj bisede, sepse ju gjetët pikërisht njeriun e parë që ka zbritur mbi tokë dhe thatë që Zoti e vuri përpara një sprove të parë për ta çuar te sprova më e gjatë, pastaj kur e zbriti në tokë. Dhe unë do dëshiroja që në pjesën e dytë të bisedës të pyesja dhe të na shpjegonit, e kanë qenë gjithë të dërguarit e Zotit si njerëz të dashur, domethënë janë njerëz më të përzgjedhur, kanë qenë njerëz të sprovuar dhe si qëndron ky raporti midis Zotit dhe njeriu që edhe pse ka dashuri shumë të madhe, edhe sepse ka kujdes shumë të madh, ka edhe prap nivele të mëdha të sprovash, domethënë. Është shumë interesante që ta zhvillojmë këtë bisedë, por ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi rikthyer përsëri në studio në emisionin Kjo është koha për të vazhduar bisedën e filluar me doktor Ferit Pikun, po diskutojmë mbi temën durimin dhe sprovën si koncept i përgjithshëm filozofik, por edhe si një nga elementet më të rëndësishme të besimit islam. Atëherë, siç edhe e ndërprem në fund të pjesës së parë të bisedës, ju pyeta, a është sprova pjesë e jetës të dërguarve të Zotit në tokë, njerëzve më të zgjedhur, njerëzve më të mirë, njerëzve më të fortë? Patjetër, tha i përmendet dhe vetë, ata janë njerëz, madje janë modeli njerëzve, dhe nëse Zoti do të instalojë apo do të sjellë një ligj i cili është ligji i sprovës për gjithë krijesat, për këtij ligji mund të përjashtohen pejgamberët e tij, profetët e tij, madje ato janë modeli më i mirë edhe i sjelljes dhe qasjes ndaj sprovave. Po të shikosh, historia e çdo profeti është një sprovë e caktuar, sprovë më të mirë apo sprovë më të keqe. Për shembull kemi profetin e Zotit Sulejmanin, paqja qoftë mbi të, ai është personi që ka patur pushtetin më të madh në botë. Prandaj profeti alayhis salam thotë nuk do të s'ka patur dhe s'ka për të patur njerëj që mund të ketë pushtetin e Sulejmanit alayhis salam.
era, gjindet, pasurite, ekonomik, ushtarak, të gjitha aspektet. Mirë po, ishte sprov me të mirë, sprov me pushtet, sprov me fuqi. O shumë interesant, në këtë histori, kur ai kalon, ato që quhet lugina milingonave, ai kishte aftësinë të dëgjonte dhe çfar flasin kafshët, një prej milingonave i tha shoqeve të saj, hyni brenda se po vjen Sulejmani dhe ushtria e tij, ata do ta shkelin dhe s'na ndjejnë, s'ta kuptojnë ne, se jemi shumë të vogla. Dhe ai, më thënë, kur dëgjoj këtë qeshi, busqeshi dhe ju kthye Zotit dhe tha, o Zot, falenderoj për këtë që më ke dhënë, më bëj për falenderues. E kuptonte që ai është në sprov me pushtetin që ka. Profeti i Zotit Ejubi, alayhi salam, ishte ndoshta personi që është sprovuar më shumë me shëndetin e tij, por e dinte që është në sprov. Por kjo nuk e pengoi që të lutet, që bën pak atë lidhjen, ato thotë që janë sprov që të rrish në atë gjendje, a edhe ju lut Zotit që të tilte prej kësaj sprove. Historia më e bukur në Kur'anin famlar është historia e profetit Yusuf, alayhi salam. Po ta shikosh ai historia e një personi që kalon nga një sprovë me një sprovë tjetër. Me fëmijët e tij. Ai kalon, ai hidhet nga vëllezërit e tij, një kurthi që i bën vëllezërit, pastaj shitet si skllav në treg, pastaj përfundon shërbëtor në saraj, pastaj i burgosur padrejtisht, pastaj këshilltari i mbretit, pastaj bëhet vetë sprov nga të gjitha aspektet, por në të gjitha këto faza shumë interesant, ai e dinte që është në provim. Kur ishte për duruar duronte, kur ishte për të falendëruar falendëronte, dhe thonë që Yusufi alayhis salam kur u bë ai ministër i thesarëve, që më thënë, nuk kishte njerëz të tillë me atë pushtet si punë e tij, thonë që një ditë hante dhe një ditë nuk hante. Dhe kur e pyesën, thotë që ta di që jam sprovë dhe të kuptoj çfarë përjetojnë ata që nuk kanë për të ngrënë. Çdo profet i Zotit është një histori sprove. Unë mande nëse më lejon të përmend një histori që na e ka treguar vetë profeti Muhammed alayhis salam. Nëse kjo histori do të qëndronte në mendjet tona, kam përshtypjen se do edhe tema ka për të mbetur më kënaqësi do të prekshme. Profeti alayhis salam, i cili donte të përcillte mesazhe tek shokët e vet, shpeshherë ka ndjek rrugën e shembujve dhe historive që ka ndodhur përpara. Ai tha, një herë tha Zoti, deshi të sprovoj tre persona nga populli i Beni Israilve. Njëri prej tyre, të tre ishin të varfër, njëri prej tyre kishte smundjen e lebrozës, smundjen e lëkurës, njëri prej tyre ishte i verbër dhe njëri prej tyre nuk kishte flokë. Dhe qoi një engjël, por në formë njeri, i fuqishëm, dhe tha, nëse Zoti do të pranonte një lutje tëndën, çfarë do të dëshiroje? Ai tha, do të dëshiroje, ai që ishte i verbër, tha vetëm sy, të shohë se çfarë bëhet. Tjetri i cili ishte me lebroz, tha dua një lëkurë të mirë, domethënë sepse njerëzit largohen nga unë, dhe tjetri që s'kishte flokë, tha dua vetëm të kem flokë sepse qeshin dhe tallën tjerët me mua. Tha, kjo punë është u bë dhe të treve u asolli atë që kishte, pastaj tha, nëse do të dëshironi dhe pasuri, çfarë do të kishit dëshirë, dikush zgjodhi devet, dikush zgjodhi lopët, dikush zgjodhi delet, dhe tha, Zoti ti bekof të pasuri që ke dhe mos e harro. Mas një farë kohë, kur këta njerëz e harruan të kaluarën e tyre, e harruan sprovën me të keq, po themi me vështirësi, tashmë po sprovoheshin me të mirë, por ndoshta nuk ishin të vetëdijshëm se po sprovohen me këtë. Zoti dërgon të njëjtin engjël, por në pamjen që ishte e përshtatshme, më thënë, se cilit i dërgoj atë që kishtë qenë para disa vitesh. Personit i si s'kishtë pas sy, i a dërgoj këtë engjull të verbër dhe të varfër. Ati tjetërit i a dërgoj pa flokë dhe të varfër dhe këti me spunde i lebroze dhe të varfër. Dhe i tha, të pas ka dhënë Zoti shumë pasuri, i tha, për shumë, të shkurtimisht, tha, më jep një prej kësaj që të ka dhënë Zoti gjithësisë, pas ka dhënë këtë shëndete, këtë mirësi, dy prej tyre, thanë që ne kemi fituar këtë dem baba dem, me munde, me djerëse, me hallë, njërës si puna jote ka sa duash. A tha të lutëm për hirë të Zotit që të paska dhënë gjithë pasuri dhe gjithë të shëndetë, vetëm të arritë deri tek shtëpia ime. Por ata dytë parë të refuzuan. Dytë parëve ju tha, nëse jeni të sinqertë në ato që po thoni, ju kthet Zoti siç keni qenë, aty ku keni qenë. Ndërsa ai verbri, i cili e dinte se është në sprovë, i sprovuar me të keq, tani po sprovoi me të mirë. Dhe kur e pa këtë të verbër dhe të varfër, edhe i kërkoi për hir të Zotit, tha, Zoti që të paska dhënë këtë sy kaq të bukur dhe këtë shëndet dhe këtë pasuri, tha, dua vetëm diçka. Ati shkuan syt lot. E tha, tim ke kujtuar vetën time para disa viteve, edhe un kam qenë i sprovuar si puna jote. Ti që më kërkove në emër të Zotit, tha, çfarë të shohin syt, merr sa të duash. Nëse e merr të gjithën, un prap jam i kënaqur, nëse e le, prap nuk mërziten. Dhe më thënë, tha, unë meri të gjitha. Atëherë, tha, Zotit i bekof të që të ka dhënë, unë jam aji engjëll që pata ardhë para disa viteve, dy shokët tuaj ranë në provim. Nësa ti, që ndrove në provim, e kuptove që je
po sprovohosh. Kjo histori pak a shumë është historia dhe vetë njeriut, e shumë njerëzve pasanik, e shumë njerëzve me pushtet. Këta njeriu kur e harron sprovën me të keq, rrezikon të bjerit tek sprova më e mirë dhe sprova më e mirë, siç thot Kurani famlar, të shumë më vështirë se sa sprova me të keq. Madje sepse ne kemi konceptin që sprova është vetëm smundja, është varfëria, vështirësia. Unë këtu ta quaj sprovë më të lehtë, se kjo zakonisht e shkon njeriu dhe e kthen atë, dhe njeriu është motivon dhe është më i butë. Ama sprova me të mirë është shumë e vështirë. Indiana se makinës, që është makinë shumë e mirë, rruga është shumë e mirë, dhe njeriu duke kaluar në qef, ngren këmbën nga frenat, hiq duart prej timonit, dhe dije se çfarë mund të përfundojë ky lloj njeriu. Është vërtet. Është shumë interesante sepse e shpjeguat shumë bukur që profetët, njerëzit më të dashur kanë qenë në sprov, por sot kemi edhe një vend që është vend i veçantë, le të themi në gjithë botën islame, siç është Arabia Saudite, janë dy xhamit e shenjta, njëra në Mekë dhe njëra në qabe, domethënë në Mekë dhe tjetra në Medinë. Dhe është shumë interesante që të marrim dhe një informacion se çfarë ndodh me këtë vend ku ndoshta ishim mësuar që të mendonim që aty asgjë s'mund të hyjë kaq lirshëm, edhe po ja që situata pandemike domethënë ka ndikuar, le të themi, në mënyrën se si po ka filluar Ramazani ndoshta edhe atje, por ndoshta më mirë dhe informacion më të saktë do të marrim nëse kemi një lidhje me Skype me Gjemis Stafën, teolog, ka kryer studimet. Gjemis, përshëndetje. Është kënaqësi që ju kërkoj ndjesë, ndoshta që keni qëndruar pak gjatë në këtë linjë, por le të themi rrjedhja e emisionit na solli tash të flasim për Arabin, për vendet e shenjta aty, të cilat edhe ato siç janë sprovuar të gjithë popujt, janë sprovuar të gjithë njerëzit, janë sprovuar pejgamberët e Zotit, ja po sprovohet edhe ai vend aty. Prandaj jemi shumë të interesuar të dimë se si është situata në Arabi. Ka filluar besoj patjetër edhe agjërimi, por si ka filluar? Sa ndryshe nga vitet e tjera dhe çfarë ka të veçantë ky fillim agjërimi në Arabinë Saudite? Siç e kemi parë nga gjithë lajmet e medieve botërore, ky vit, domethënë ndryshe nga vitet e tjerë, ka sjellë një kufizim të njerëzve dhe lëvizjes së tyre dhe në Arabi Saudite për shkak të përhapjes së virusit. Megjithatë, institucionet fetare kanë dalë me një fetva, me një gjykim fetar me anë të cilit kanë kërkuar për njerëzve që ato të jenë më të kufizuar në komunikimin e tyre të përditshëm dhe në pjesëmarrjen me xhami. Sepse vetë Islami kërkon në një prej gjashtë objektivave të tij të juspendencës islame, kërkon ruajtjen e jetës. Dhe ruajtja e jetës është e shejtë, ashtu sikur është e shejtë edhe kabja në të cilën muslimanët drejtohen çdo herë. Për këtë arsye, institucionet fetare kanë patur arsyeshme që të ketë një kufizim të përkohshëm, deri në një rishikim të gjendjes aktuale të pandemisë që ndodhet sot botë. Gjithashtu dhe institucionet shtetore, mbreti Selman ka nxjerr një dekret mbretëror për shërimin falas të gjithë të sëmurëve që ndodhen në Arabinë Saudite, qofshin ato prej banorëve të Arabisë Saudite ose banorë të tjerë, merë përsipër mjekimin e tyre, përkujdesin e tyre në mënyrën më të përsosur dhe më të mirë. Në këto janë masa vërtet sociale që shkojnë drejt për drejt e këta njerëz që mund të kenë nevoj për të marrë një shërbim të specializuar apo mund të mos jenë në gjendje për të përballuar, le të themi, vetë fjalë ndoshta për qytetarët e huaj në Arabinë Saudite, po ndërkohë rriti i agjerimit i Ramazanit ka filluar, besoj po agjerojnë padyshim pjesa më e madhe e banorëve e qytetarëve aty. Ndërkohë me xhamit çfarë ndodh? Si funksionon? Thjesht thiret, le themi, ezani dhe hapet xhamia në 5 orët e ditës, apo, le themi, ka zonat të cilat mund të jenë të sigurta dhe nuk ka ndryshuar gjë? Sikur se e thash më parë, Meka dhe Medinja janë në xhamiat kryesore të cilat quhen ato xhamiat e shenjta. Namazi bëhet me anë të imamit dhe pjesëtarëve të disa pjesëtarëve të xhamisë, duke
pas një kufizim të jo të gjithë njerëzve mund të kemë mundësinë për të futur brenda. Kurse në xhamia të tjera në Arabinë Saudite ka një masë e cila muezini thjerë të rreth atë ezanin nga jashtë, por në momentin kur ne themi pra hajlen salah adin namaz, ai thot salufi bujuti kum pra faluni në shtëpi tuaja. Dhe kjo premis vjen nga një hadith profetik ku profeti Muhammed a.s. dha një gjykim fetar për një moment vështirësie, pasi ishte një shi shumë dhe njerëzit nuk mund të shkoshin në xhami, atëherë dha një gjykim fetar duke thënë salufi bujuti kum pra faluni namazin në shtëpitë juaja, sepse në Islam koncepti i faljes dhe i tempullit nuk është vetëm koncept i mureve, por është koncept më i gjerë, sepse për profetin Muhammed e gjithë toka është bër faltore, pra në çdo vend të tokës besimtari mund të falet përveç në varreza dhe në banjo, të cilët janë dy vene që nuk lejohet falja. Pra ne e dëgjojmë ezanin, por falemi në shtëpi me banorët e shtëpisë, me gratë tona, me fëmijët tonë, dhe veçanta tek arabët është sepse arabët kanë një lloj jetese shumë të komode, sepse secili ka një vilë tre kaçe dhe shumica e shtëpive ka një banesë për më shumë se 6 fëmijë ose 5 fëmijë, kështu që ato grumbullohen aty së bashku dhe kryen atë që ne e quajmë xhamatin e përditshëm. Nuk e ndjen nevojën, le të themi, kaj shumë për të larguar nga shtëpia dhe për të kryer ritet në xhami. E ndjen, por në konceptin islam, në si thot profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, jam çuditë të thot me punën e besimtarit, kur atit i vjen do një e keqe, a i bëndurim dhe për këtë ka shpërblim, dhe kur i vjen do një e mirë, thot a i falenderon Zotin, dhe ajo i shkruat atit dhe më thonë si shpërblim. Në konceptet e besimtarve musliman në këti vendi, a i që shikohet më shumë është optimizmi, pra gjykimi që Zoti e ka caktu të smuni ose këtë pandemi, dhe aty brënda ka një urtësi, urtësi si që vjedhe në adhidhe profetike që për besimtarin është më shirë, dërsa për atët të cili e shanë Zotin, dërsa për atët të cili nuk beson, dërsa atët të cili është kriminal, ose i bën keq njerëzve, mund t'i kthehen në dënim, por mund t'i kthehen në sprov. I kthehen në dënim kur ai nuk e kthen rrugën e tij, dhe i kthehen në sprov dhe i kthehet pastaj në një lloj pendese, nëse ai për shkak kësaj gjëje largohet prej qiellëve të tij dhe i kthehet normalitetit të njerëzor ose normalitetit të besimit, duke u penduar tek Zoti dhe duke vazhduar jetën normale larg sjellëve që ai dikur i bënte më parë. Po e rëndësishme është domethënë që brenda legjislacionit islam janë të sancionuara, janë të zgjidhura edhe situata të tilla, le të themi, nuk ishte bota islame e papërgatitur me një situatë të tillë, nuk u gjend me vakume ligjore dhe kjo është një gjë e mirë sepse nuk ka krijuar dhe probleme, le të themi, në të gjithë botën islame. Shko, jemi gati në fund të emisionit dhe unë do dëshiroja që për ta mbyllur bashkë të lëshonit një mesazh, të dërgonit një mesazh nga aty ku jeni, qoftë urimi apo qoftë, le të themi, një mesazh kujdesjeje për të gjithë agjërusit në Shqipëri dhe me shpresën për të dëgjuar dhe për të rilidhur prapë, sidomos nëse do të kemi lajme të mira për hapjen e vendeve të shenjta, do ishte shumë bukur që ta ndanim bashkë prej kësaj studio edhe një lajm të tillë. Atë edhe një përshëndetje për ta mbyllur i dashur Xhenis. Në radhë para përshëndes të gjithë shqiptarët dhe i uroj atyre që të bëjnë pak durim derisa ky problemi i koronës domethënë të kaloj këtë fazën përfundimtare, sepse unë kam ja 2 vjet që nuk vinë në Shqipëri dhe ndjej më shumë se të gjithë, sepse kam dhe nënën time atje që është edhe ajo sëmur. Kërkoj për atyre që të bëjnë durim, të rujnë prindet e tyre, të rujnë fëmijët e tyre nga kjo pandemi. Normalisht të marrin masa, sepse marrin masave është preventive dhe është domosdoshme për çdo njeri, duke marr masat, kështu që dhe me shumë optimizëm do ta kalojmë këtë sprovë. Do t'a kalojmë të sprovë, sepse një jemi popull solid, jemi një popull me virtyte shumë të bukura, dhe inshallah i uroj Zotit, lu Zotin në këtë ditë e Ramazanit, që t'kaloj kjo sprovë sa më shpejt dhe paqim sa më mirë në gjithë Shqipërinë. Unë ju falenderoj, ju uroj edhe unë një agjërim të lehtë dhe miru dëgjofshin dhe miru lidhshin përsi në rastet të tjera. Jemi rikthyer përsëri në studio për të bërë mbylljen e bisedës. Unë do dëshiroja që të përqendroheshim në këto minuta të fundit për situatën konkrete. Ju jeni një hoxh aktiv,
ndërkohë jeni kthyer nga studimet e doktoraturës nga Stamboli, ku është interesante edhe tema ku keni mbrojtur, sepse historikisht marrëdhëniet midis Turqisë dhe Shqipërisë janë sa të ditura, aq edhe të paditura, por është një fakt që marrëdhënia ka qenë më tepër, le të themi, në planin ushtarak apo le të themi administrativ, kur shumë shqiptarë kanë drejtuar, le të themi, zona të ndryshme të Turqisë, por në aspektin fetar, unë nuk e dija që ka patur dietar, ka patur njerëz shqiptarë që kanë ndihmuar, le të themi, në legjislacione apo le të themi në kodet e ndryshme fetare të Stambollit, le të themi. Dhe besoj se edhe ky është një element i ri, jo shumë i njohur, por për tu vlerësuar dhe për tu krenuar një farë mënyre. Ndërkohë që ju jeni online gati çdo ditë, ju mungon, le të themi, kontakti me njerëzit, kontakti në xhami, do të thënë, apo në si po e përjetoni, le të themi, këtë situatë agjerimi? Kam përshtypjen që kjo pyetje ka përgjigjen vetë brenda. Kjo kontakti fizik i mungon çdo lloj njeriu, aq më tepër kur vjen tek aspekti shpirtëror, aq më tepër kur flitet për Ramazan, i cili, nëse do themi diku, kur thua Ramazan që vjen në përmendje, aty vjen mendje namazi i teravive që bëhet bashkë, apo 10 ditë që i fundit, apo iftarët e përbashkëta, por për një urësi që Zoti e di më mirë, ai na sprovoi me diçka të tillë, dhe është shumë e rëndësishme ajo që për ta vazhduar linjën është se si e kupton dhe si i qasë sprovës, ti marrësh asaj më të mirën. Unë besoj që kjo që po ndodh është një urësi hyjnore, lum për ata njerëz që reflektojnë e që kuptojnë. Kjo sprovë nuk është individuale më tashmë. Çdo njeri ka sprova, çdo familje ka sprova, çdo popull ka sprova. Ne patëm një sprovë një tërmet për para 4-5 muajsh, mirë, por pjesa tjetër që nuk kishte rënë tërmet, ndoshta se përjeton dot diçka të tillë, edhe pse po ndodh, tashmë i ka rënë të gjithëve kjo sprovë, dhe kjo është një urësi hyjnore që unë do ta quaj. Ajo ka brenda vetë mëshirën, ka edhe shkundjen, ka kërkohet reflektim. Është sigurt se çdo kujt i mungon kontakti fizik, as më tepër xhamive, por shoqëri Zotit që njeriu mundohet të gjej atë brenda shpirtit të tij, brenda familjes së tij, të bëjë më të mirën e mundshme. Ky Ramazan ka ardhur për të na rikthyer në folën e shpirtit ton, dhe shpresoj që kjo i ka të mirë të veta, por me shpresën që ne ta kuptojmë këtë urësi dhe të japim më të mirën. Përndryshe, do të thjesht do të mbledhim mbledh mërzi, edhe besimi do të na bjerë, edhe do të rebelohemi, do të mërzitemi, edhe do të zgjasim më shumë kjo lloj sprove. Shpresojmë që ajo ti merret më e mira kësaj sprove, por nga ana tjetër lutemi që dalim sa më shpejt prej kësaj sprove. Është e vërtetë, kjo është një lutje që e gjithë populli shqiptar e ka në shpirt dhe në zemër, sepse krahas këtij riti vërtet shumë të rëndësishëm, edhe jeta e përditshme ka nevojë të rimarë ritmin e saj, qoftë ekonomik, qoftë arsimor, kulturor, edhe gjithë elementet e tjerë të jetës. Por ndërkohë mendoni se kjo ka qenë një sprovë nga e cila ka përfituar shoqëria shqiptare për të ridimensionuar veten e saj në raport me atë çka ka bërë më përpara, apo ka qenë, le të themi, një shenjë i dërguar për të kuptuar vetëm nga, le të themi, nga ata njerëz që kanë sy edhe vesh, apo nga një elitë, apo nga ata që kuptojnë që mbrapa çdo ngjarje ka një justifikim, ka një arsye, ka një gjë. Shpresoni që pas kësaj ngjarje bëhet shoqëria më e mirë dhe më humane. Çdo gjë që ndodh me caktimin e Zotit dhe me urtësinë e Tij. Shumë e rëndësishme është se si pozicionohesh ndaj sprovave. Të gjitha që i përmendëm deri tani. Edhe kjo që po ndodh është realisht një sprovë. Mirpo sprovat, siç e përmendëm pak përpara, nxjerrin në pah disa anë shumë interesante të njeriu që në kushte normale nuk do të dilnin. Edhe kjo ka mbështypjen që në gjithë të, po themi, këtë situatën e erët të COVID-19, ka pami që vinë për rrugët e pastra, ulin e ndotjes aerit, apo delfin që vinë, apo kafshë që si kemi parë ndoshta dhe vetëm dokumentarat a janë aty komshi me ne, e shumë aspekte të tjera. Çdo gjë e ka të mirën edhe të keqen brenda, rëndësi ka njeriu se si ekuilibrohet mes kësaj. Lumë për ata njerëz që kanë sy, e kanë vesh dhe kanë zemër mbi gjitha që ta kuptojnë sprovën. Përndryshe, ai që s'ka sy, vesh dhe zemër, ai sapo të kalojë kjo sprovë, në cilën ka qenë shumë i trembur, shumë i frikësuar, shumë i panikuar, ai mendon që ja hodhi, kaloi lumin, por do t'i vinë një sprovë ndoshta edhe më e madhe. I dashur Ferit, këto transmetimet live kanë ankthin e mbarimit, sa më shpejt mendon se
ta mbarosh live-in, por biseda me ju më vjen, më jam edhe kënaqur që erdhi në fundi, por edhe i mërzitur sepse ishte bisedë shumë e bukur. Ne bashkë mund ta vazhdojmë edhe pas këtij emisioni, por ndoshta ata që ishin duke na dëgjuar vërtet do kishin dëshirë për të vazhduar kjo bisedë. Arritëm në fund, unë ju falenderoj, ju uroj një agjerim të lehtë edhe të pranuar, por ne bashkë do të ritakohemi përsëri në një temë tjetër. Të nderuar teleshikues, kjo ishte biseda për këtë ditë të dytë të këtij cikli emisionesh. Nesër kemi, le të themi, një natë shkodrane, sepse do të kemi myftiun e Shkodrës, Muhamet Pyftarin, por edhe Sidrit Belerin, një këngëtar të dashur për të gjithë ne. Sidritin do ta kemi në studio, kurse në lidhje me Skype do të jemi me myftiun e Shkodrës. Unë ju uroj deri atëherë një mbrëmje të qetë, të vlefshme në reflektimet tuaja dhe të shëndetshme. Larg çdo të keqe, ndërsa gjithë muslimanët ju uroj qelje të gëzuar dhe një agjerim të lehtë për ditën e nesme. Miu takoshim nesër në të njëjtën orë në këtë studio të mrekullueshme të radio-televizionit Ora. Ndërpafshim dhe miu takoshim.